Ish kryeministri Sali Berisha zhvilloi sot një takim me demokratët e Shkodrës në kuadër të 31 vjetorit të themelimit të Partisë Demokratike. Teksa zoti Berisha u ndal te kontributi i Shkodrës dhe demokratëve shkodranë në pluralizmin e Shqipërisë, nuk e nashkaloi pa shenjestruar dhe liderin aktual të Partisë Demokratike, teksa apeloi ndaj të gjithë mbështetësve të Lulzim Bashës të i bashkohen demokratëve. A mundet një shtet të servir për opozit, njeri unë që rëthon me bandit dhe polic, njeri unë me cilin ndan afera korruptive, njeri unë me të cilit i mbyll dosje krimi. Kjo s'mund të ndodhë, kur në asnjë vend tjetër përveç se në Shqipëri. Me këtë rast unë drejtohem të gjitha atyre demokratve që akoma në mënyrën më të pabesueshme kanë dëshmojnë mbështetjen më të vogël për Lulzim Bravën. Hiqi dorë prej tij. Hiqi dorë, se ai është turp i dheu, është turp i historisë. U them deputetëve të Shkodrës, bashkoi një minutë më parë me qytetin tuaj. Bashkoi një minutë më parë me sakrificën, vujtjen, qëndresën, heroizmin, vizionin e atyre që u votuan ju. Ndauni nga Lulzim Basha, se atë e pret vrimë e miu nga ky revolucion që nuk ka të ndalur. Motej Berisha nuk e nashkaloi dhe protestën e 8 janarit, duke e cilësuar atë një tentativë për të çliruar Partinë Demokratike nga banditët, teksa e konsideroi 8 janarin si fillimin e protestave, duke shprehur bindjen se ardhmja ishte e demokratëve.